Lëvizja socialiste për integrim akuzon Bashkinë e Vorës se po manipulon lista zgjedhore, ndërkohë që i ka kërkuar prokurorisë të fillojë hetimet. Në një dalje për media, sekretari i përgjithshëm i kësaj partie Luan Rama ka theksuar se lista ka votues se nuk jetojnë në Vorë, ndërkohë që ka akuzuar punonjësit e administratës së bashkisë se ka regjistruar të afërmit e tyre. Ka një grup votuesish që nuk janë votues në Vorë, nuk banojnë në Vorë, nuk janë qytetarë të Vorës, banojnë diku gjetk në qytete të ndryshme të vendit, por janë regjistruar si votues në Vorë. Një pjesë e tyre kanë lidhje me punonjës bashkisë, me kryetarin e bashkisë apo me pjesëtar të tjerë të administratës. Kunati i kryetarit të bashkisë së Vorës, pra kunati i fiqërisë Ismailit, që quhet Safet Çiku, jeton në Tiranë. Përveç dy antarëve të tij, që janë dy persona, ka strehuar dhe 15 ka kontratë, pra që provon kontrata që në shtëpinë e tij banojnë dhe 15 të tjerë që janë votues në Vorë. E gjitha kjo është vetëm një pjesë e asaj çfarë është bërë dhe çfarë po tenton të bëhet në Bashkinë e Vorës. Rama tha se qytetarët kanë denoncuar pra shtabit elektoral të Lëvizjes Socialiste për Integrim në Vorë kontratat fiktive të qeras për rreth 580 qytetarë.